Sakin na mi trek guper do hayat edhe o burin. Këtu i kena të rilu haja. Edhe e kate edhe për ata mutrës të në vugër. Ajo i ka emri në zana. Kjes pja gjo një vugër. Na i kena të ri. Edhe zana e ka që të të kuqin që të. Ne i kena që ta. Që ta edhe një të të kuqin. Këtu ka një herë hybiniana, ka një herë tjupera, këla që më shumë, ne i kena edhe shumë duhapje. Kjo është e dyta. Këta e kena marru të parën. Tani një ma përshë, tje tani këto. Edhe këtë këla që më shumë. Kena shumë shuka dhe shumë që ka një arroj një për me djeri le halës. E shumë. Ka një herë, një për me gërësan. Lisa është një shumë që e jona. Edhe ka një herë, diko shumë të të përpallat. I ka një herë, edhe duke së përmë. Ama kërruve diko është për para këtë kostullë të këllë. A jetë është për shkëja të këllë. Ka një herë, Joni në është një dhe. Joni është gjallë, Joni i halës. Da që është të knaqën barë. Edhe ka një herë e së Joni i fajën. E silëm janë atjetën, ta një kënaqëm. Shtë një, u sërën, dhe më fanë, dhe më silë, që është të rrë silëm, dhe më të rrë kohë që është. Hajtë kështë më qërë silë. Ka djenë, bëllë, ka djenë ka fundë dhe më kënaqëm shënë dhe që është bëllë ma shpejtë. Tash, më bëzja mazë. Edhe më bëzja mazë. Mirë po fshim.